Përshëndetje fëmijë, mirë se erdhët në emisionin tonë më të ri. Unë jam Tina. T-I-N-A. Tina! Sot do mësojmë për planetet. A jeni gati? Sistemi diellor përbëhet nga dielli dhe 8 planete. E ato janë: Merkuri, Venera. Kjo është Venera. Planeti i tretë është Toka. Kjo është Toka. Marsi. Ky është Marsi. Planeti i radhës është Jupiteri. Ky është Jupiteri. Saturni. Ky është planeti Saturni. Planeti i radhës është Urani. Pra të dashur fëmijë, ky është Urani. Dhe planeti i fundit, Neptuni. Ky është Neptuni. Pra të dashur fëmijë, të gjitha këto planete sillen rreth diellit. Dielli është në qendër dhe planetet sillen përreth tij. Planeti më i afërt rreth diellit është Merkuri. Pastaj vjen Venera, dhe në Toka, apo planeti ku ne jetojmë, është i treti në radhë. Pastaj vjen Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni. Jetojmë edhe njëherë planetet shpejt? Gati? Edhe unë jam gati. Merkuri, Venera, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni. Më shpejt? Merkuri, Venera, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni. Edhe më shpejt? Në rregull. Merkuri, Venera, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani, Neptuni. A jeni gati për lojën e radhës? I qëllojmë planetet. Cili planet është ty? Toka, ju lumt. Cili planet është kë? Jupiteri. Cili planet është kë? Marsi. Ju lumt. Edhe një për fund. Cili planet është? Saturni! Ta dashur fëmi, ky është emisioni ynë për planetet. Wow, çfarë aventure! A ju pëlqyer? Pra mos i harroni! Merkuri, Venera, Toka, Marsi, Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni!
Mos harroni të na ndiqni në emisionin e radhës ku do mësojmë për pjesët e trupit. Deri atëherë, mirupafshim.